Pas publikimit në media të listës në të cilën thuhet se kryetari komunës së Prishtinës, Shpendameti ka punësuar rreth 276 aktivistë lëvizjes vetëvendosje në komunë, reagoi Partia Demokratike e Kosovës në Prishtinë. Sekretari kësaj partie Bujar Cakolli kërkoi që prokuroria e shtetit të nisë hetimet për punësimet, siç tha ai, të militantëve të lëvizjes vetëvendosje. Si referohemi raportit përfundimtar të buxhetit të vitit 2015 të hartuar nga Komuna e Prishtinës, mund të shihet se tek kodi shpenzimeve të kontraktuara kanë qenë të planifikuara 180.000 euro, kurse në fund janë shpenzuar 1.020.000 euro. Duke analizuar këto shifra të raportit të auditorit general, faktove që ne posedojmë si dhe raportit të financiar të Komunës e Prishtinës, ne dyshojmë se numrit të punësuar në Komunë është edhe me i malë, e poshtu dyshojmë se këto mjetë janë shpenzuar edhe për të financuar operacionet anarkiste të levizëve të vendosje për shkatru dhe për demolu kryshtetin tonë. Por i me njëhershëm ishte reagimi kryetarit të Prishtinës Shpendameti. Në profilin e ti në Facebook, Ameti paralajmëron padindaj PDK-s në Prishtinë. Thot se këto publikime nuk mund t'i shbëjnë telefonatat e grabovcit dhe si shprehet ai të klanit pronto. Në listë nuk janë 250 persona, por shumë më pak emra të përsëritur shumë herë. Në listë janë Xuxhi, Etno Enxhujt, Edona Reshita dhe muzicien të tjerë që janë angazhuar nga komuna në manifestime të ndryshme. Nuk besoj se ata janë militantë të vetëvendosjes të punësuar nga unë. Në listë janë të gjithë punëtorët e kuzhinës qendrore që gatuajnë për qerdhet e Prishtinës e që punojnë në komunë që më shumë se 20 vite. Ajo kuzhinë është privatizuar nga Isa Mustafa, unë i kam kthyer në punë. Në listë janë mbi 30 arkitektë të Prishtinës që punojnë legalizim, ku kanë regjistruar 46.000 ndërtime pa leje. Në listë janë disa punëtorë të oficiaristë të punzuar me kontratë në kohën e Isa Mustafës, të cilët kanë vazhduar deri në konkursin e hapur. Ata më së paku janë militantë të vetëvendosjes. Ndërkaq PDK-ja akuzoi kryetarin e Prishtinës Shpendameti edhe për keqmenaxhim të parasë publike. Kërkojmë nga prokuroria e shtetit që duke marrë për bazë raportin auditorit general, raportin e financiar të Komunës Prishtinës për vitin 2015, faktet që ne posedojmë dhe lista që i kemi, të zhvillojë hetime për mënyrën se si janë punësuar këta militantë të VV-s gjatë mandatit të lëvizjes vendendosje. Pra edhe vitin 2015, po edhe këtë vit, sepse këta kanë vazhduar me avazën e njëjtë edhe këtë vit. Dega e PDK-s në Prishtinë paralajmëroi se gjatë ditëve të ardhshme do të paraqesin fakte të tjera për, siç u tha, mënyrën se si zhvillohet krimi organizuar në komunën e Prishtinës.